Portali i Albania do t'i jap zgjidhje shqetësimit të shoferëve që ndëshkohen me gjop nga policia rrugore, por që nuk janë në dijeni të masës administrative. Përmes regjistrimit të numrit të celularit në këtë portal, qytetarëve do t'i shkojnë në kohë rekord gjoba në telefonin e tyre me një herë sapo jo të hidhet në sistem nga efektive të rrugorës. Ministri i Brendshëm Tavulant Balla dhe drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit prezantuan sistemin pjesë e paketës së risive digjitale. Në ky moment ne kemi mundësi që bëjmë thirrje çdo qytetari që nëse do të njoftohet në moment për marrjen e penalitetit të shkeljes rrugore, duhet të shkojë të logohet në portalin i Albania, e ka aty numrin e telefonit, dhe në momentin që kryen një shkelje rrugore, i vjen në telefon. Ndër të tjera, Balla tha se do të rritet prania policisë rrugore në akset në afërsitë të shkollave për të shtuar sigurinë e nxënësve. Na duhet që të rrisim prezencën tonë, por shpresoj që së shpejti me Bashkinë Tiranë me vendosjen e kamerave të sigurisë dhe të kamerave të cilat mund të përfshin edhe regjistrimin e shpejtësisë mjeteve, ato që kemi biseduar, duke vendosur kamera që edhe ato direkt, edhe ato kamera pastaj mund të aksesojnë direkt sistemin dhe të çojnë gjobën direkt nga kamerat e policisë rrugore. Përmes sistemit i gjoba, çdo drejtues mjeti që kryen një shkelje rrugore dhe ndëshkohet nga shërbimi policor, do të njoftohet përmes një mesazhi apo emaili, duke patur mundësinë të shlyej detyrimin në kohë dhe të përfitojë nga ulja e masës së gjobës 50% kur e paguan brenda 15 ditëve.